Fenomeni tjetër është çështja e fajdeve. Ne para 2 viteve 3 kemi kriju një task force e nivel qendror të policisë, e cila ka kryer 10 operacione kundër fajdeve në gjithë nëpër Kosovë, po ashtu edhe në Prishtinë. Është një fenomen që është në prezent, e të cilin na duhet me gjetë forma me luftu, jo vetëm bashkë me prokurorinë. Nja duhet me mbledh informacion, janë 2-3 format që po kryhet fajdja në Kosovë. E para është që fajdegjinjet bashkëpunim me viktimat, sepse viktimat nganjëherë edhe prizorit e pejtë që mund t'i kenë, shkojnë te noterat edhe notarizojnë marrëveshjet për fajdën. E për këtë besoj që legislativi i ardhshëm Kuvendi i Kosovës do ta ndryshojë kodin penal të Kosovës në mënyrë që ta gjejmë një modalitet që merrit efikasitetin e luftës ndaj këtij fenomeni, qoftë nga policia, qoftë nga prokuroria, pastaj edhe dënimet që mund të jap gjykata për këtë punë. Edhe dytë janë problemet me sallonet e kerreve, shitjet e kerreve, dhe këtu në bazë informacioneve që ne i kemi janë të përfshirë në këtë muhabet. Kështu që kërkoj prej gjithë juve, prej komandantëve, prej policëve të mbledhin sa më shumë informacione për çështjen e fajdeve.